Jemi rikthyer në studio, po flasim për zgjedhjet në Amerikë. Amerikanët votojnë për Harris ose për Donald Trump, kush do të jetë presidenti i tyre i 47. Ndërkohë, dua të lexoj shkurtimisht përpara se të lidhem me gazetarin ton Thimi Samardzhi, i cili ndodhet në Capitol Hill. Dua të lexoj një reagim të shkurtër të kandidates Kamala Harris, e dhënë për një radio lokale atje. Ajo e ka akuzuar Trump që nëse do të hyjë ndonjëherë në shtëpinë e bardhë, ai do të hyjë me listën e armiqve, kështu i ka quajtur Kamala Harris pra listën e Donald Trump. Ndërsa lista jonë, thot ajo, do t'jetë një list to-do list, pra një list me objektivat qartë se çfarë do të bëjnë në 4 vitet e ardhshme. Ndërkaq, ka patur dhe një incident në Capitol Hill, me qënëse pra të po flisnim edhe pak më parë në emision, duke qënëse Capitol Hill është rrethuar me tela, është arrestuar një burë në ndërtesën e Kapitolit dhe policia amerikane ka dhënë detajet, e ka ndërguar në paraburgim. Shefi i policisë në Capitol Hill, i cili thot, se rrethorës 12:20 me orën lokale, një mashkull i bardh hyri në hyrjen jugore të qendrës së vizitorëve të Kapitolit. Dhe kur burri hoqi xhaketën dhe çantën e shpinës, oficerët e kontrollit i vunë re atij diçka në formën e një arme zjarri dhe dy shishe në çantën e shpinës. Ndërsa burri po qëndronte aty, një nga oficerët vuri re një erë benzine, era ishte shumë e fort në çantën e shpinës dhe dukej se një shishe që përmbante një substancë për cilën policia beson se ishte ose benzin ose ndonjë përshpejtues tjetër, po rrithte. Burri më pas u arrestua, tha drejtori i policisë, dhe policia ka gjetur në çantën e tij një pistolet, një çakmak dhe një ndezës pishtari. Dhe e kanë dhe artikuj të tjerë të ndodhur në çantë, por burri kishte me vete edhe letra dhe u tha oficerve se qëllimi i tij ishte t'i dorëzonte ato në Kongres. Policia është ende duke u përpjekur të përcaktojë se ku jetonte burri dhe çfarë qëllimi kishte. Hetimi është në vazhdim dhe e ka dërguar në paraburgim. Ndërkaq, na është bashkuar në studio Ervis Iliazaj që e prezantova pak më parë, drejtuesi i Institutit Pashko, po do shkoj tek Thimi Samardzhi, i cili ndodhet në Capitol Hill dhe mbase edhe ai mund t'na japi detaje për këtë incident që ka ndodhur. Thimi. Erdhe të përshëndes, si shtim kërkove, unë e mbajtë e fjallën, ja ku jemi, kjo është Capitol Hill dhe gardhi me të zez, pra nuk e di sa mund të shquhet, është a ishkë që rëthon Capitol Hillin. Këtu gjithka është në masë të rreptë të sigurie, për posë lajmë që ti se po citove, është ka qarkulluar dhe është lajmë kryesor. Ajo që farë ka ndodhur vetëm pak orë më parë në Capitol Hill, zotëria në fjallë ende mbetet për të verifikuar ajo që ti citove se në ku banon dhe banesa ti, por dhe senet e gjetur, duke të mamë si një personi përgatitur për luft me ato që farë ishë gjetur, dhe ajo që bëmë re është fakti që kudo për rreth Kapitolit, nga rruga që ne përshkuam nga memoriali Lincoln deri në Kapitol, pra gjithë rruga e drejt, ka pasur gjithë aksit makina policie të parkuara, nga 4-5 makina policie në dy krahët, çdo gati 500 metra, duke qenë nga dishpërime efektive policisë brenda makinave dhe me serat ndezura cilët patrullojnë her pas here përgjatë gjithë këtij aksi kryesor, por po ashtu nëse mund të vëmë re ka plot makina të parkuara që janë me efektiv civil të shërbimeve sekrete dhe të FBI-t dhe forcave tjera të sigurisë, pra gjithçka është në masa të rrethta sigurie, mund të shohim një perimetër shumë më i zgjeruar i sigurisë përveç gardit metalik edhe i cili qëndron në pjesën e jashtme dhe ka qëndruar që pas 6 janarit, tashmë në afërsi të hyrjes së Kapitolit është vendosur dhe gardi i zi metalik, po ashtu dhe struktura. Ka një shkëputje të audios. Edhe në disa nga hyret anësore pjesë metalike. Jo, vazhdo Thimi, dëgjosh, ishte vetëm një moment i shkurtër, po. Oke, perfekt. Pra, dhe kjo është ajo që skena ku bëhet betimi i presidentit të ri, e cila po përgatitet, siç mund ta dalloni dhe shumë qartë nga pamja që po ju servirim. Pra, këtu është në kushte maksimale siguria, po ashtu ka efektiv policie të cilët patrullojnë me bicikleta, gjatë gjithë kohës janë në patrullim efektiv të policisë, përveç makineve, siç e thash. Pra, këtu në Capitol Hill është diçka e sigur duket, por duke marrë për arsysh lajmin që ti citove, asgjë nuk është e sigurt në paktën në këtë institucione shtetërore, por bie në sy prezenca shumë e madhe e forcave të rendit. Po erla. Okej, për te këti incidenti nuk ka patur ndonjë incident tjetër, apo jo?
deri tani. Vetëm ky. Jo, jo, Erla, ne pak më parë, mos gaboj, u ndeshëm, tani ajo është ne vështirë të dallojm. Ishte Kamala Harris apo Joe Biden me një autokolon, ku ishte makina presidenciale, por dhe një makinë klon, pra dy makinat presidenciale, Bisha, siç quhet në emri, The Beast. Parakaloi vetëm pak metra larg Capitol Hillit në rrugën e saj, video në kam dërguar redaksi, besoj edhe mund ta keni. Po. Por përveç saj thash, incident tjetër deri tani nuk është raportuar incident madhor, flasim. Po padyshim njerëz edhe në qendra votimi, njerëz që shanin Kamala Harris, që shanin Donald Trump, duke kaluar makina, duke vendosur këmbë kundra njëri tjetrit, incidentet vogla, flasim gjëra jo madhore që mund të cënojnë sigurinë reale këtu në Washington DC. Ok, Timi, nëse do kesh detaje, do lidhemi dhe njëherë tjetër bashk në këtë orë të mbetur. Të falenderoj. Ok, Erla, të përshëndes. Zoti Iliazi, tani, kur sa po hyre në studio, thek, kam një ndjesi që Trump po umbet. Pse jo thek ndjesi, të? Jo ndjesi, intuit. Intuit, po, dakord. Po, ku e bazon këtë intuit jo, të nuk është se kam do një rast, në një element, apo do një të dhënë konkrete, ku, po nga analizat që kam parë sot, edhe nga të dhënat dhe nga lajmet që kam ndjekur, intuita më thot, ndoshta është dhe gabuar, nuk është se kam logjika, po arsye, thjesht intuit, intuita më thot që Kamala Harris mund të fitoj zgjedhjet në Amerikë, sigurisht ndoshta me një rezultat të ngushtë, apo jo, gjitha sondazhet, gjitha parashikimet, kështu e japin, këtë gjë thonë, por intuita më thot për këtë gjë. Edhe një, shiko, kam edhe një, si tu është një element, ose një pik të fort që ka Kamala në këto zgjedhje. Nuk e di se ndoshta janë diskutuar më përpara, po pika e fortë është pikërisht tek vota gjinore. Pra si thua shumica... Dhe fakti që mbështetet nga gratë, nga femrat dhe Trump nga burrat. Po, pra shumica që mbështet Harrisin është sigurisht gra, shumica që mbështet Trumpin është burrat. Por, gratë që mbështesin Trumpin janë në një përqindje më të madhe, më falni, Harris janë në një përqindje më të madhe se sa burrat që mbështesin Trumpin. Madje në dy ditët e fundit, pa? Në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në fushat, ka qenë pikërisht kjo betejë. Para dy ditësh, nuk e mbaj mend ku, në një takim elektoral, Trump tha që po familje duhet votojnë njësoj, pse gratë mos të votojnë si burrat, sepse pikërisht e dinte këtë ndarje. Dhe Harris, para dy ditësh, spotin e saj të fundit, elektoral, është edhe interesante si spot, mund të them 10 sekonda, ishte pikërisht ky spot që gruaja shkonte votonte, burri e priste jashtë kutia, pa? Dhe kur del nga kutia e votimit, burri e pyet a votove, dhe gruaja thot po, për kë votove, pyet burri, dhe gruaja i përgjigjet ajo që bëhet në kutin e votimit, rri në kutin e votimit. Pra ky ishte mesazhi i Kamala Harris që për t'i kundër përgjigjur Trumpit, për t'i thënë që, për t'i dhënë mesazh grav, votoni, po mos i thoni gjë burrave për kë votuar. Duket si, po ka bërë spot i fundit elektorali Kamala Harris, është pikërisht kjo gjë. Pse, sepse luhet shumë kjo, vota gjinore, është luajtur shumë në ditët e fundit. Dhe Trumpi e di këtë gjë, madje, pika e fort në këtë drejtime Kamala Harris, janë gratë e bardha, jo më gratë me ngjyrë. Gratë e bardha që, si që u diskutua dhe këtu, abordi është një pikë shumë e fort, drejtë abordit e Kamala Harris, të cilët dhe varet se çfarë do prevaloj më shumë. Dhe kjo për mua, pra vota gjinore, jo e çështjeve, mund të bëj diferencën në Shtetet Bashkuara të Amerikës. E para, e dyta, pse e them këtë? Ne jemi përgjithsisht në shoqëritë që unë i quaj postmaterialiste, çfarë do të them? Çështjet kulturore dhe të lirive sociale vlejnë më shumë tashmë se sa çështjet ekonomike. Për shembull, nëse amerikanët do të votonin vetëm për ekonominë sot. Mirë, po ekonomia është një gjë që i shqetëson, jo, inflacioni, ekonomia. Po dakord, dakord. Nëse do të votonin vetëm për ekonominë sot, 70% e amerikanëve do votonin Trumpin. 65 dhe 70%. Nëse vetëm ekonomia. Mirë, po nuk është kështu. Pra çështjet kulturore, identitare, të lirive sociale sot në politikën e sotshme luajnë një rol shumë të rëndësishëm. Shumë siç është pika e fortë e Trumpit, çështja e emigracionit, është po ashtu pika e fortë një çështje kulturore, po ashtu e Kamala Harris që është e drejta e abortit. Kështu që në këtë gjykim, edhe vota gjinore, pikërisht vota gjinore nga orientohet nga çështjet kulturore, jo nga çështjet ekonomike.
Por kjo nuk është fenomen vetëm Shtetit Bashkuar të Amerikës. Është transformimi i politikës në përgjithësi. Pra çështjet identitare, çështjet e bio, ato që quhen bioetike ose ato që quhen new human rights, që quajnë juristët, luajnë një rol shumë të rëndësishëm në zgjedhjet amerikane. Ose është çështjet, është mungesa e bindjes nëpërmjet faktit. Po, dakor. Që pastaj çon çdo lloj fushë tjetër. Se janë çështjet kulturore, sepse politika. Është vetëm kulturë, jo, po nuk është kultura, ajo është çështja këtu që sot. Mungesa e bindjes nëpërmjet faktit. Jo, nuk është, ja, aty do arrija, sepse sot politika është bërë më shumë emocionale se sa racionale. Pra çështjet emocionale, raporti që ekziston midis shoqërive dhe liderve, është më shumë emocional dhe sa racional. Dhe Trump e di këtë gjë. Dhe Trump i ka folur amerikanëve me stomak kur i thonë. Në kuptimin i ka folur në mënyrë emocionale, në mënyrë identitare. Po të shikoni fjalimet e Trumpit, janë të gjitha emocionale. Janë të gjitha që shkaktojnë emocione tek masa. Dhe prandaj, e ndikë, për shumë, sot, ndjekësit e Trumpit janë pothuajse i dhujtar të Trumpit. Janë ndjekës në kuptimin pothuajse si të një besimi, jo të një politikani. Pothuajse si të një besimi fetar. Dhe më kujtohet para një jave, ekonomist ka bërë një shkrim shumë interesant, dhe thoshte, a ekonomista dhe Times nuk më kujtohet tani, dhe thoshte trumpizimi i politikës amerikane. Pra edhe në qofë se Trump nuk fiton, a i e ka ndikuar thellësisht politikën amerikane. E ka theksuar, e ka ndikuar si, me gjitha këto elementet që thashun. Okay. A e është njëri kontrovers në një farë kuptimi, jo tradicional, pra jo një politikan profesional, njëri që i flet masave me emocion, me stomak, dhe pak me arsye, sepse e di këtë gjë, një njëri që i është shpërfaqur ndjekësve të tij si një lider i fortë, shpeshherë edhe arrogant po doni, por kjo shpeshherë nga masat është pëlqyer patjetër. Kështu që ndikimi i zotit Trump në politikën amerikane do të jetë edhe nëse fiton po edhe nëse u mbet, është jemi tek ai shkrim pra trumpizimi i politikës amerikane. Pastaj rreziku tjetër dhe e mbylla. Rreziku tjetër është që nëse rezultati do të jetë i ngushtë, unë parashikoj një betejë që do zgjasë pastaj. Kapitol Hill tjetër, një protestë. Ti e parashikon një Kapitol Hill tjetër? Të gjitha indicjet më çojnë atje. Do ta lejojë Amerika një sekond. Nëse fiton Harris, do ta lejojë Amerika një përsëritje të Kapitol Hillit. Ideja që Trump u mbet vetëm nëse ja vjedhin votat është ngulitur tashmë te ndjekësit e tij. Është një ide që është rrënjosur dhe ata nuk e ndryshojnë dot më këtë gjë, nuk e besojnë dot më të kundër. Mirë, dakord. Po pra, edhe në këtë kuptim unë gjykoj që nëse rezultati është i ngushtë, mendoj që kjo histori midis Trumpit dhe establishmentit politik amerikan të majës nuk është se ka përfunduar. Unë mendoj që do të vazhdoj kjo betej. Do të vazhdoj me mënyra të ndryshme. E kuptoj që mund të vazhdoj, po me që nëse fituar do ketë një Kapitol Hill të dytë, do të lejoj Amerika këtë që të ndodhi? Nuk është se, shikoj, njerëzit protestojnë atje, janë të lirë, nuk është se, shikoj, Amerika dhe njerë, shikoj, se ne shpesherë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës na duket si Amerika, por nuk është ajo Amerika. Amerika është, nuk është vetëm ajo, është Kongresi, është CIA, është FBI, është Pentagoni, ka struktura. Shikoni, pse nuk ka rënë ndonjëra i shtet në autokraci? Megjithëse ne po flasim për personin më të pushtetshëm të botës. Nuk ka rënë sepse ka mekanizma kontrolli dhe kundërkontrolli që nuk e lojnë. Ka 200 e ca vjet që nga 1776, që ai vend nuk ka rënë në autokraci, edhe pse në atë zyrë ulet njeriu më i pushtetshëm i botës. Sepse ka mekanizma kontroli të tjerë. Për shembull, gjithë vendet e Amerikës Latine u inspiruan nga presidencializmi amerikan, por shkitën gjitha në diktatura. Nga president u kthyen se shumica e shteteve të Amerikës Latine ka një formë republik presidenciale, të inspiruara nga presidencializmi amerikan. Kështu që unë nuk po them që ajo do trondisi sistemin politiko-institucional amerikan. Por parashikoj, nëse Harris fiton me një rezultat të ngushtë dhe të kontestueshëm, po themi kështu, parashikoj që betejë e filozofisë trumpiste, por edhe Trumpit, me establishmentin demokratik, nuk do të mbyllet. Do të vazhdoj akoma. Do të vazhdoj në Senat, do të vazhdoj me diskutime dhe kontestime të tjera. Jo doja të pyesja vetëm zotin Krisafi, a mendojnë që kjo vota gjinore mund të bëjë diferencën? Në këto zgjedhje me qënë se e tha Iliazaj këtë detaj. Në rrath parë për votën e grave, është të vërtetit shumica, të shkojnë drejt Kamala Harris. Disa studime që kanë parë javët e fundit thoshin që gratë e martuara një shumicë ishin për Donald Trump, gratë beqara ishin për Kamala Harris. Përqindja atyre që ishin beqare për Kamala Harris shumë e madhe se të martuara që ishin. Sidomos ato beqare me mace. Me mace, që çoi tek fjala e J.D. Vance, por ajo që më ka bërë përshtypje dhe që po shifet tani së fundi para 2-3 orësh,
ka lidhje me Elon Musk, i cili praktikisht futet të si fushat me Donald Trump, ka bërë fushat dhe vetëm, ka bërë një skem që unë mendoj që është blerja votës me shtrejt në historinë e njerëzimit, duke paguar $1 milion një vot. Kam parë reagimin e tij dhe reagimi i tij ishte një reagim jashtëzakonisht shumë entuziast. Unë mendoj që është njëri shumë i zgjuar dhe nuk mendoj që është trampizuar dhe mendja e tij dhe mendon se po fiton kur është duke humbur. Dhe pjesa më e madhe e entuziazmit. Pikë së pari është biznesmen një herë, ta themi. Pastaj është i zgjuar e kështu. Po pjesa kryesore. Jo, kjo ishte sa për batut. Fokusi kryesor i entuziazmit të tij në fakt edhe ai është gjinor. Sepse mendon që ai gjinor, po gjinor biznesmen gjithmonë. Nëse meshkujt biznesmen jo shqiptar. Po, po, po. Nëse meshkujt votojnë masivisht në Shtetet e Bashkuara, ai mendon që Donald Trump do fitojë. Dhe para një 2-3 orësh kishte bërë një postim në rrjetin e tij ku thoshte që meshkujt po votojnë masivisht në Shtetet e Bashkuara. Dhe sa votojnë po janë këtu nuk e di. Por kjo është ai që kishte thënë Elon Musk. Pra gjinia paska do jetë faktor determinant. Ka ja 2 javë që po nxjerr tabela dhe grafike në rrjetin e tij ku sipas tij numri i republikanëve që kanë votuar herët këtë vit është shumë i madh se sa ai që kanë votuar. Po pra ja, po lexoja disa të dhëna, të fundit që dalin në këto rrjetet sociale është Eric Doherty, kryeredaktori i Florida's Voice, dhe ai ka nxjerrë një tabelë dhe thotë që republikanët flasin për një fluks shumë të madh në votime, gati 1 milion më shumë se sa demokratët. Pra republikan 3.940.000 dhe pak, pra 1 milion më shumë, demokrat 2.935.000. Vetëm për Floridën. Vetëm për Floridën, po. Flet vetëm për Floridën. Erla, në fakt numri i lartë i votimeve. Po, nuk mund të tregoj dhe nxjerrja një numri të lartë të demokratëve dhe në sfida e Harris. Këto zgjedhje ishte pikërisht të nxirrte demokratët në votim. Mi ky thotë kanë dalë republikanët, pra më shumë 1 milion më shumë. Në Florida nuk ka rëndësi për shkakun, sepse ka rëndësi se sa dalin, dakor. Dhe që është shtet republikane, as nuk diskutohet fare që do që do. Na është bashkuar dhe Avenir Peka në Skype. Bido, doje të shtoje pak më parë se do ndalemi pastaj te analiza që na intereson neve, ëh. Kush kandidat? Doja të shtoje te një. Është më mirë për ne, për Kosovën, për Ballkanin. Te një ndryshim rënjësor i politikës amerikane, i cili për mua është edhe cënusi real i demokracisë amerikane. Për mua, nëse ne listojmë momentet që e bëjnë Amerikën këtë demokraci që ne njohim, elementi themelor ka qenë gjithmonë që partit politike nuk ishin të lidhura me një individ. Pra, në çastin që George Bush mbaroi presidencën e vet, partia republikane nuk ishte më George Bush. Në çastin që Barack Obama mbaroi presidencën e vet, nuk ishte një lider të padiskutueshëm të republikanëve. Dhe ishin këta një rrym njerëzish me ideologji të cilat nuk ishin të njëjta, qoftë demokratët dhe republikanët, të cilët përbënin dy partitë më dha, që futeshin në një garë pasaj se kush do triumfonte ndër këto në ndarjet ideologjike të sëmajtës dhe djathës amerikanë. Çfarë Donald Trump theu në zgjedhjet e kaluara pasi humbi zgjedhjet dhe pikërisht me këto lëvizjet radikale përfshi edhe sulmin ndaj Kongresit Amerikan, ishte që e lidhi Partinë Republikane me ideologjinë e vet. Duhet kujtojmë një moment që individi i cili doli përballë Trump dhe u sulmua pastaj nga Trump edhe u mund në mënyrë të padiskutueshme ndaj Trump, ishte vajza e Dick Cheney, që ishte zëvendës president kohën e Bushit dhe një ndër personat më influent të jo thjesht zëvendës president, se zëvendës president është dhe Harris, po nuk ishte aq influent sa ishte Dick Cheney. Ishte një person realisht vendimtar në Partinë Republikane. Dhe Liz Cheney, vajza e tij që në fakt po përfaqësonte pikërisht atë rrymën e Bushit edhe të Dick Cheney-t, u duk se ishte një individ i parëndësishëm praktikisht, një person i lënë njëri pikërisht, një person i cili ishte një pakicë papërfillshme. Pra Donald Trump, çfarë ka bërë në këto 4 vite të opozitës, është që i ka dhënë për herë të parë në historinë, të paktën pas 1900-s Amerikës, që ka krijuar një parti me profilin e vet. Dhe këtë doja ta lidhja me çfarë tha. Me çfarë tha Iliaza, e kuptova. Nëse do të ketë apo jo kontestim të zgjedhjeve, sulm apo lëvizje radikale. Kjo ka të bëjë me nëse Donald Trump do të vijoj të këmbgulë që Partia Republikane të jetë praktikisht partia Donald Trump,
si që jemi mësuar ne në Shqipëri, dhe prandaj ndoshta është vështirë të bësh krahasimin. Po pse nuk duket në Shqipëri ne jemi mësuar nga profili, nuk kuptohet që ai do vijojë ta bëjë. Ne në Shqipëri jemi mësuar me parti të cilat janë të lidhura liderisht partia. Dhe kjo ka qenë historike. Dhe në Evropë, më tej se Shqipëria. Në Amerikë, kjo është diçka e re. Donald Trump do atentoj. Çështja është që a ka sinergji të brendshme brenda republikanëve të mbetura, se që ka. Po nuk ka, ka të mbetura me influencë. Pse citova shkrimin e trumpizmit politikës? Është rrënjosur trumpizmi në shoqërinë amerikane. Po këtu dua të qëndroj. Pas një humbje të dytë të Donald Trumpit, a do të ketë energji brenda Partisë Republikane për të thënë që shikoj duhet lëvizim pak ideologjikisht në mënyrë që të kemi shansi nëse po pra, nëse humbja është e pastër duhet të ketë. Nëse humbja është e pastër sigurisht ja do të dalë votë. Ka për çënë të humbja, po këtu nëse është e ngushtë futemi edhe një teze. Pse duhet ta kesh? Dhe një teze që Krisafi odhi pak më parë. Lëvizja demografike në Shtetet Bashkuara të Amerikës të çon drejt një rritje më të madhe të pakicave. Dhe në këtë logjik, brenda Partisë Republikane, që është një parti e madhe, që është një parti e pa konceptueshme në atë debatin tonë shernajës së ditës politike këtu që kemi lideri partia, partia lideri. Në këtë energji të madhe që ka ajo parti. Është tjetër diskutim, do të thotë se ai është ka një dobë president kryetari i partisë, është tjetër. Po, s'ka rëndsi kryetari partisë. Ai del nga primaret, nuk është thjesht lideri i partisë. Kryetari i partisë këto 4 vite ka qenë Donald Trumpi dhe kjo është diferenca. Në rregull, ai është kandidati për president. Jo, po edhe pa qenë kandidati për president, ai ishte dominusi në këto 4 vite. Dhe madje vendosi dhe kryetare të partisë vendosi musën e vetë, do më thënë, vajzën e... Bido, përfundoje që të pyes pak zotin Peka, se e kam në skaj. Pra, ajo do të vi në moment, nëse brenda Partisë Republikane nuk do të ketë energji që do të mund të devionin, të aqonin pak më tej, të ndryshoni pak të pozicionin Partisë Republikane. Këto diskutimin nëse umbet gjithmonë. Nëse umbet. Nëse umbet. Peka, kam edhe njërë Peka në skaj. E kam zotin Peka në skaj. Zotin Peka, mirë mbroma. Tani, ti ndodhesh në Amerikë, ku konkretisht, në qëfar shteti, qëfar vëndi? Unë jem në Floridë, në Miami. Po pse aty, pse ke shkuar? Për të mbështetur Trump, apo qëfar? Për qef? Se zbesoj për qef, për zgjedhjet ke shkuar? Unë kam ardhur për disa arsye, po jo për të mbështetur Trumpin, sepse nuk kam mundësi për të mbështetur Trumpin, me gjithë dëshirën e madhe që kam. Por ajo që parë kam parë këto ditë në Florida është një situatë që nuk parashet në mediat mainstream. Pse, çfarë ke parë në Florida? Sepse Florida deri para 8 vjetësh ka qenë një swing state, i cili anonte Kteo Sandej. Me këto zgjedhje duke që po solidifikohet si një shtet i pastër republikan, vetëm në krahasim me vitin 2020 ka një numër prej 1 milion votuesish që janë regjistruar si republikan, më shumë se sa demokrat, plus që tendenca në votën e hershme, pra në ato që është votuar deri tani, ndryshën nga 2016 dhe ndryshën nga 2020, republikanët janë në avantaj, pjesëmarja e republikanëve shumë e madhe se sa pjesëmarja e demokratëve, flasë ata që janë të regjistruar, kuptohet. Dhe një indikator tjetër është që Miami-Dade County, county që përfshin edhe qytetin e Miami-Dade, është zona më demokrate në gjithë Floridën, në gjithë shtetin e Floridës, edhe këtë radhë shofim që ka një lëvizje balancash edhe në këtë zonë të blu demokrate që duket, jo vetëm në votën e hershme, por edhe në pjesëmarjen sot, duke që republikanët kanë arritur ta kthejnë edhe këtë bastion demokratësh kanë arritur ta kthejnë në gjyrë. Për te i Floridës, me qënë se ti je aty, në gjykimin tënë. Tamam bastion, se Floridës dhe zgjedhjen e fundit e ka fituar... Zoti Iliaze. Ka fituar Trumpi. Nuk fole për Floridën, unë fole për Miami-Dade. A, mirë, për te në Miami-Dade. Brenda për brenda Floridës,
Konteja Miami-Dade është zonë demokrate. Në një shtet republikan, në 8 vitet e fundit, Konteja Miami-Dade është një zonë, është një konte demokrate. Thellësisht. Dhe në këtë zgjedhje, si që duket, deri tani kanë ndryshuar balanca. Se që farë ndonë deri në fund të ditë, është nuk për te Floridës dhe Miami-t, në gjykimin tëndë, si është fryma atje për republikanët apo për demokratët? E për gjithshme? Ti si e lexon situatën aty? Nëse deri në fund të ditës kur mbyllen zgjedhjet, vazhdon kjo pjesëmarrje dhe kjo dinamikë e pjesëmarrjes bashkë me demografinë, duket që republikanët do të arrijnë një fitore të sigurt, jo vetëm në nivel të presidencial, por edhe në Senat dhe Kongres. Dhe të jap arsye. Pse? Aveniri është ndoshta i pari që thot një fitore e sigurt e Republikanëve. Jo, s'është i pari. Jo, i pari do të thotë asnjë. Ja ta sqaroj pse e shef ashtu. Po. Unë po flas për trendin, nuk po flas për shifrat sepse shifrat nuk i përcaktoj dot. Pika më e dobët e Republikanëve dhe pika më e fortë e Demokratëve ka qenë pjesëmarrja e femrave në votimin e hershëm. Gjë që shqetësoj, sepse Kamala Harris në femrat ka diku 53-47%, pra është një avantaj për 6 pikësh. Ma shumë. Tek femrat. Dhe për para ditës e sotshme, dhe para dy ditësh, republikanët kanë qenë një gjendje paniku për pjesëmarrjen e ulët të meshkujve, që pritet që ti qenë votus më shumë të republikanë. Ajo që farë është parë sot, është parë një dalje masive e meshkujve dhe një disbalancim në raport me atë çfarë ka qenë në votën e hershme. Do ta kuptojmë që votën e hershme votuan rreth 75 milionë amerikanë. Dhe ajo çfarë republikanët e kishin me frikë deri në panik deri sot, duket që janë ndryshuar balancat. E para. E dyta, ka një disbalanc midis pjesëmarrjes së votimeve të zonave rurale me zonat urbane. Sidomos në këto në shtetet që janë në pikpyetje në swing states. Ajo çfarë dihet është që zonat urbane janë kryesisht anojnë nga Partia Demokratike dhe zonat rurale anojnë nga Partia Republikane. Sot ka një pjesëmarrje masive të zonave rurale dhe të meshkujve. Po, që tregon që mbështesin Trump. Po, që krijojnë pritshmërinë e një mbështetje masive për Trump. Mirë. E treta, ka edhe shtete, po shikohet një trend në nivel kombëtar. Shikojnë shtete që janë edhe të majta, domethënë janë edhe demokratike, që pjesëmarrja e republikanëve është jashtëzakonisht më e madhe se sa që ka qenë edhe në 2020-ën, edhe në 2016-ën. Okay. E shohim në New York, e shohim në New Jersey. Pika, një pyetje të fundit. Po. Një pyetje të fundit kam për ty, se meqense ne këtu e diskutuam, nëse nuk fiton Trump, a ka një rrezik të ndodhë një Capitol Hill i dytë? Meqense duket sikur po nxitet pak kjo. Nuk e besoj. Ajo në fakt këtu s'dukesh shumë i sigurt sa për fitoren e Trumpit. Jo, shikoj, e di pse. Ndryshe nga 2020-a, ekipi i Trumpit është shumë i përgatitur për të bërë betejë ligjore në për të paraprirë, le të themi, ta shquajtur manipulim të votës edhe për të bërë betejë ligjore. Deri dje republikanët në 7 shtetet swing kanë angazhuar 230.000 vullnetar, e përmend si numër sepse plani i tyre fillestar ka qenë për të angazhuar 100.000 vullnetar, në fakt numri ka shkuar në 230.000 vullnetar dhe nga ana tjetër kanë angazhuar mbi 500 avokat, të cilët janë mirë organizuar në çdo shtet, në çdo konte, në çdo qendër votimi. Sulmi dhe Kapitoli nuk i shtet që është i mos përgatitje e ligjore nga në se nuk i ka munguar Trumpit as ekipi, as avokatët, as... Një sekund, ajo është përmenda këtë, për dalë ke ajo që fërpyte, kush dhe jetë reagimi.
Kjo tregon që reagimi i republikanëve do jetë një betejë ligjore. Ligjore. Okej, okay. Pra kanë marrë masa për një betejë ligjore. Dhe në momentin okay. që e zërohet betejë ligjore, nuk besoj që ngelet më për të bërë për, një Capitol Hill të dytë. Nëse kujtojmë atë çka ndodhi, ishte betejë ligjore që u bë. Pastaj ishte presion ndaj zëvendës presidentit që të mos pranonte votat. Pra dhe i kryetarit komisionit Georges që të, më, po, që të mos i numëronte. Të mos i numëronte. Dhe pastaj ishte Kapitoli, pra ishte një tani ajo është akselerim. Jo, jo, ajo çfarë ndodhi ishin shumë gjëra që ndodhin, por ajo çfarë ndodhi është deri në 2 orën 2 të mëngjesit ishte Trump para, u mbyll procesi numërimi dhe kur ha procesi numërimi Kamala kishte kaluar. Kjo ndodh kur numërohen votat, edhe ndryshon. Po ma bi tani, po flasim politikë të brendshme tani vendi. Mirë, Pejka, të falenderoj shumë. Për këtë lidhje, shumë faleminderit. Tani, me qënë se do duhet të shkoj dhe në reklamat e fundit që kam për sot, ti bëj një pyetje zotit Kristafi, me qënë se do largohet, Kristafi, me qënë se do largohet pas të reklamave, të thus pak të geopolitika. Tani, pikërisht sot që bëhen zgjedhjet në Amerikë, Izraeli ka ndruar, ka shkarkuar ministrin e mbrojtjes, i ka propozuar Hamasit $1 milion për çdo pengë dhe faljet pengëmarrësve. Tani, ka në një gjë që pse pikërisht sot, pra di diçka apo nuk ha diçka kryeministri i Izraelit, ka lidhje me zgjedhjet kjo apo? Nuk besoj se ka lidhje vërtet me zgjedhjet, sepse ministri i mbrojtjes Yoav Gallant kishte pak e 6 muaj që ishte në i dekret ndryshme okay. me Netanyahu. Dhe Netanyahu e shkarkoi sepse sipas tij Netanyahu ka prishur të themi ato veprime që mund të bënte Izraeli më shumë, sepse ka dy kundërshtime ndryshme. Yoav Gallant ka qenë më moderuar, Netanyahu ka qenë më ekstremist. Okay. Dhe siç duket Netanyahu është futur rrugës së ekstremizmit 100% në këtë moment duke hequr Yoav Gallant. Unë mendoj që Netanyahu është duke pritur fitoren e Trump. Dhe në lidhje me Hamasin është thjesht kam shtyllën oferta e fundit, ndoshta dëshpëruar, do thonë thonjza, për t'i dhënë para për të liruar pengjet, sepse kam provuar në çdo mënyrë para një 2 muajsh ka qenë një ofertë, as 2 muaj, 1 muaj ka qenë një ofertë që do kishte një lloj amnistie për çdo që luftonte Hamasi, mjafton të linin pengjet, pra po bën çdo lloj përpjekje Netanyahu për të shpëtuar veten rreth par politikisht. Okej, okay, për të shpëtuar. Dhe nuk mendoj se ka lidhje drejt për drejt me zgjedhjet në Amerikë, sepse ai është okay. sigur kushdo që fitoj do ketë mbështetje gjigante nga Amerika. Nga Amerika, nuk i humbet kjo mbështetje nga SBA-ja. Zëra Ristani, me qënë se edhe ju do largoheni pas reklamave, qëfar pritshmërie ke për se si do shkoj gjithë ky proces? Do zgjasi, do jetë një gjë që nuk do ta mësojmë, do ta zderin nesër në orë të para të mëngjesit? Historikisht nuk kanë gjithë simulimet që bëhen, pra statistikisht ti vë të dhënat në procesim, edhe pas çdo eventi bëhet numëron numrin e eventeve që nxjerrin një rezultat. Pa. Dhe si pas të gjithë atyre që meren me këtë punë, nuk ka qenë asnjëherë për logaritja kaq afër. Aq sa kishte dalë dhe një nga këto projeksionet e fundit, kishte dalë në rreth 60.000 simulime, 270 kishte dalë fiks 269. Por sa i përket pastaj iracionalitetit të votuesës, mos atë republikan që thash, janë të motivuar nga zemrimi, dhe prandaj janë të motivuar, dhe prandaj shikohet ndryshimi në pjesëmarrje, qoftë në vot paraprake, qoftë ditën e votimit, sa i përket reagimit të tyre, ai është edhe më i paparashikueshëm. Dhe për mendimin tim, është ekziston mundësia që Amerika të tregojë edhe një herë që nuk qen ka ky vendi ku çdo gjë zgjidhet me qytetari dhe me paqe, por ka edhe raste të tilla kur njerëzit nuk besojnë në sistem, nuk besojnë në numrim, nuk besojnë në fakte, dhe nuk e besojnë këtë mënyrën prej qindra vitesh të të vlerësuarit të votës së tyre, sepse janë të bindur në atë që janë të bindur për pos çfarë rezulton nga numrimi faktik. Kështu që unë, për herë të parë, mendoj që është shumë reale dhe shumë e besueshme skenari për sërritjes së 6 janarit, edhe në shkallë më të gjerë se sa ajo që kemi parë në 6 janar, edhe në shkallë më të gjerë. Nuk fiton, po. Okej, okay, mirë, zonja Ristani, falenderoj shumë që ishe sot këtu me mua në NAV, falenderoj dhe Ledion Kërsafin.
pastaj në momentet, në minutat e tjera që na kanë mbetur me zotin Bido dhe me zotin Iliazaj, diskutojmë pak kush nga kandidatët do ishte më mirë për ne, si shqiptar, për Kosovën, për Ballkanin. Ti do të na zbilançosh ne, të themi të preferuarin tonë. Po tani edhe mund ta. Se ne do votojmë si shqiptar, nuk do votojmë si amerikan. Po sigurisht se ne kjo na intereson, na intereson shumë Amerika, prandaj ka gjithë këtë vëmendje kjo zgjedhje. Shkojmë në reklamat.